Policia e shtetit thotë se asnjë efektivist saj që u vu përballë deputetëve të Partisë Demokratike në oborrin e kuvendit nuk ishte i armatosur. Sipas policisë, efektivët në bazë të ligjit për tubimet kanë dalë në terren me mjetet mbrojtëse antiprotest, por jo me armëzjarri. Më pas me zhvendosjen e protestës para kuvendit edhe efektivët u zhvendosën bashkë me mbështetësit e opozitës. Shërbimet e policisë thuhet në deklaratë konform ligjit kanë marrë masa për të garantuar sigurinë e institucioneve shtetërore në rastin konkret të kuvendit të Republikës së Shqipërisë, për të parandaluar një sulm të mundshëm nga protestuesi ndaj këtij institucioni. Bazuar në ligjin për tubimet, punojësit e policisë vjen njoftimi të angazhuar për mbarvajtjen e tubimit nuk kanë qenë të pajisur me armëzjarri gjatë tubimit, por vetëm me mjete mbrojtëse dhe me shkopingome.